pas kam juristën e media, zonja Flutura Kosari. Zonja Kosari, fillimisht faleminderit për kohën që ndatë për ne dhe cili është kuptimi kësaj deklarate për mediat. Kjo deklarat vë në pa faktin që zonjë Spacoli i mungoj njërit bazike rreth regulimit të medjave, përshkak se mediat në Kosovë janë të regulume nga Komisioni i Pavarur për Media dhe Këshilli i Medjave të Shkruara të Kosovës. Po, ka nevoj që të përmjërsohet transparenca në media, mirë po nuk i takon qeveris që të merret me këtë qështje. Për ma tepër, ka iniciativat e tjera cilat mund të ndërmarë sidomos Kuvendi i Kosovës, sa i përket sigurisë e gazetarëve, gjë që nuk po e shohim. Prandaj deklarata sot janë një përpjekje e kotë e partisë, për shkak se ajo përfaqëson partinë për të kontrolluar mediat. Zënja pasodhe në arsyetimin e saj për këtë e përmendi edhe një form të shantajit që si pas saj mediat e bëjnë shantaj politik. Por në fakt, a mund të shihet edhe kjo deklaratë si form shantajit ndaj medjave? Kjo deklarat është përpjekje për të ndërhyrë në media dhe është për më keq, është një tentativ e vazhdueshme e zonës Spacoli dhe të tjerëve që të krijojnë një narrativ negative për media. Ashtu që gazetarët të shihen si armiku dhe ashtu që saher që një raportim nuk ju pëlqen, ta kenë më të lehtë i bindin qytetarët që të mos u besojnë medjave. Pra shumë më e rrezikshme se sa mund shihet në shikim të parë dhe prandaj është e papranueshme. Më vjen mirë që ka shumë reagime, për shkak se kjo e bën dallimin e vendit tonë, sidomos me rajonin dhe prandaj do të jetë një iniciativë koti e rrodhës për të ndikuar në media. Në anën ligjore, si është e rregulluar kjo pjesë në qënë se në arsyetime ajo përmendi edhe çështjet pronësore dhe mosdeklarimet. Si është e rregulluar kjo pjesë me ato në fakt arsyetime që i përmendi zonja Pasolli? Mediat rregullohen nga Komisioni i Pavarur për Media dhe Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës. Duhet të lihet këtyre institucioneve Komisioni të Pavarur pra në mënyrë të pavarur që t'i rregulloj mediat, e cila edhe ka për detyrë të rregulloj transparencën. Në qoftë se bashkë deputetja dëshiron të ndihmoj mediat, atëherë le të sigurohet që përmes buxhetit të Kosovës t'i rritet buxheti i Komisionit për Media, e cila nuk ka kapacitet që të kryej punën e saj. Pra ka metoda ligjore me ndihmu institucionet për me rregullu mediat më mirë, po asnjëse përmes qeverisë. Dhe normalisht kjo nuk është hera parë që zona Pasolli bën deklarata që kontribuojnë narrativën negative kundër gazetarëve. Në ndërkohë në fakt në